Kjo është ndeshja që regjistron. Nuk është e vërtet, Gjergji, ta përgjenjështroj unë. Ndeshja Direct live. Ndeshja me shikueshmërinë më të lartë të Air Albanias ever, dhe nuk besoj se të ndodhi më për shkaqe sigurie sepse është gabuar në atë ndeshje. Me ca llogaritmia personale, kam qenë vetë në stadium, edhe me tjetë mund të kenë qenë rreth 25.000 vetë. Po llogarisim një stadium i cili ka qenë pas tola, hyrja ka qenë shumë herë më e lirë, kontrolli i biletave pothuajse nuk ekzistonte. Duke qenë më i vogël, kujtoj një Shqipëri, Irlandë e Veriut dhe çmimet jo Irlandë e Veriut, mas fitores me Rusin, është bërë në Qemaj Stafa me tapetin e ri, atë ndeshje kam qenë vetë stadium. Kanë qenë biletat shitura të duplikuara pafund dhe ka qenë një kapacitet jashtëzakonshëm, nuk di të them sa, po ka qenë i frikshëm në nivele pjesëmarrje si ndeshje. Sa herë na vinin përballë përpara ca fenomeneve dhe nga qemi të tipa nxituar, nuk arrim dot të dëgjojmë shpejt Arsyet sepse nuk di gjëja. Dhe ne bëmë atë protestën tonë që ky muhabet në Tiranë, shef ndeshjen falas. Ata dhe më pas kur hyra në digital ma shpjeguan që shiko, ata do nxjerrin paratë. Pra është një sistem zinxhir, pra që në Shqipëri nuk është. Më të vështirë. Edhe pamjet të thënë ndeshje janë të njerëzve, ato reportazhet e hollandezëve që kanë ardhur në Tiranë. Po. Edhe në Rotterdam, përveç faktit që ata që kishin parë një mjerim shumë të madh në Shqipëri, kërkuan që të kenë 20, kushdo që vinte në stadium kishte një ark me ndihma, të cilat erdhën me avion ushtarak rreth 25.000 ndihma në Shqipëri. Përpara ndeshjes, Sulejman Starova ishte trajner dhe drejtori i klubit, i bënte paga shumë gjithë, Hasan Lika ishte ndihmës trajner, dhe një biznes në Rotterdam, më ëmbëlsira, Monamuri po themi, dhe në një moment caktuar, se s'lën asta klientët, në një moment caktuar i thonë sa para doni, jo, i thot ai që si keni punuar fanellat, keq që kemi thosura, kishim fanellën, dua t'ju bëj dhuratë të gjithëve, skuadrës, nga një komplet fanella të kuqe. Dhe do luaj Feyenoordi do luaj me të bardha, me uniformën e dytë që ju të luani me të kuqe, sepse ndeshjen e parë ne kishim luajtur me të verdha. Historira. Po thanë këta shoqër për fanella. Kam dhe një kërkesë tjetër, tha. Nëse vinin tim emrin tim tek fanella, Monamur bie fjala, ai jeni dakord t'ju jap $30.000. Starova shita Hasanin dhe thoshte ku do më na e fut këtu tani. Ç'është kjo muhabet?